Keep up.
Tu veux manger ce qu'on veut, déjà. Thank you.
Ej, a rigon se no. Это Жировина? Да, он твой. Thank you.
al minimo, da. Поехали!
гол. А, шкай, шпия, я бы за шпию. Thank you.
O dhe dash të ke... Ju valohet! E të përprej që zimin me njerë... Se në të përthëm... Se unë përpirë me qitë lajf, jo me qitë ashtë të... Ta o zamërën, a përpon të jetë një përpën... Në të dhe dhe të lajfi du më kërë të dhejtë në nëmësë... Ti e din... Ti e ki shtu din se ka më në zimë... Ka më hajnë lajfi shkën... Vi që njerë këmdojnë kam verë, hajtë e qitë lajf të bak O për qësë bu, a i në morë vesh dhja jo? Në morë vesh për jo në qëshme. Jo në qëshme, jo në qëshme, me telefon këmë të në qëtë lajve dhe këtë pune. Jo në qëshme, qëtë lajve në telefon? Jo, më rëmë morë, për e pakitë në gjithë, të në sumë. Jo në qëshme, jo në qëshme, se për qëshme më në komë 20 euro kamë në morë në shukë. A në morë vloj, komër kamë në morë në shukë. Jo, ama i në morë vesh lajve në telefon, këna fol 15 minuta dhja, po? A këna fol ajo? Jo, s'osh në regull, dush me më të kalëzua këna fol ajo. A në morë vesh lajf, edhe speqet lajf, së është fojë të unë për të ti. Në në halë, kur të një fajnë. Në në halë, në halë, në halë, në halë. Në shërë, në halë, në halë, në halë, në halë. Në halë, në halë, në halë, në halë, në halë, në halë. Thank you.
Kryo! Bravo! Qaja! O je! O je! O, o! Shit! Rodjem! Drugne! Po, Lore! Bravo! Offside. Oh, yeah. Play on, man.